Tani, e kapim ka e para me Gjebron. Gjebron, që ne të fillojmë të, të diskutojmë raportin tënd me Arjan, duhet që të mbyllim një raportin tënd të shkuar. Ti thua në takim që unë kam mbyllur një herë mirë me Gabrielën. Tani për ne që ishim prezent në studio dhe për publikun që e ka parë, mbyllet ti me Gabrielën apo mbylli Gabriela me ty? Po më ma un luftova domethënë. Ku mbyllet ti? Mbylla un me ty se ti mbyllë gjë. Ti ishe shumë i hapur biles. Un i dhash mundësi të tregonte domethënë pjesën e saj të pëlqimit. Nuk e tregoj edhe kisha pse humbi akoma një person që s'ia vlen. Kështu që e mbyllë ajo, e mbyllë, unë nuk kam rënë cifare. Edhe unë e mbylla siç e nisa me një pukje vajtë ato. Unë s'e kam përmend fare. Unë biles nuk e kam përmend fare në asnjë pjesë që shiko se unë e mbylla me Gjebron. Kurse ti na vjen tani na det e mbylla unë me Gabrielën. Po më mo çfarë rëndësia ka? Çfarë rëndësia? Po e mbylla. Po ja pra mbylla tash. Në çështë se kishe mbyllë ti, po mbyllun. Pra se ti s'kishe për të mbyllë gjë. Po çfarë rëndësie ka? Me kë ke dalë? Ja ke dalë me mua. Po ti mos fol fare. A ke dalë me mua apo ke dalë me një tjetër? Mos fol fare, pse thu ti e mbylla unë me Gabriel. Po ke dalë me mua, kam qenë unë apo ke qenë me një hije? Mos u kap kot me lëra. Po ke qenë me hije pra, ke qenë me mua. Si e ke mbyllë ti si unë ka lidhje muhabeti fare? Për çfarë përmendë zonta për mua? Për desa e ke mbyllë për çfarë të diek? Pse? Mos më ndjek fare. Po atë çalli. Ti mos fol kot budallishë, fjalë na. Është muhabeti mbyllur, pik. Ai dakord. Mos ti e mbylla unë. A je dakord që është muhabeti mbyllur? Ore, unë ta kam bërë çartë. Atë pse futë, çfarë rëndësie ka? Unë kam përgjigje tjetër ti xhe bro? Çfarë rëndësie ka? Edhe në qoftë se se kish mbyll ajo, e kam mbyllur unë, se unë i tregova veten asaj, nuk më vlerësoi kaq pikë. Se ne e pam, le të gjithë Shqipëria e pam, por nuk dua ta bëjmë të vështirë këtë. Pra po ta shpjegoj kështu. Po. Ne ishim prezente atë situatë. Po. Dhe unë të jem e sinqert, po, sepse unë u preka disi. Unë po prisja që ti të përloteshe nga momenti në moment. Mund të jetë gjykimi im i gabuar, jam shumë dakord, por unë ndjeva që ti ishe shumë i prekur në atë situatë, pra kishe krijuar ca pritshmëri për Gabrielën, mbasi kishe fantazuar në kokën tënde dhe nuk të dolën gjërat ashtu. Po. Tani, del përveç luftës që po bën këtu jo të lashuni jo mbleti, del me Arja në takim dhe thua këtë gjë shumë Gabrielën i ka mbyllur gjërat. Mirë, ajo ndjesi që ti kishe për Gabrielën, kaq shpejt ka mbaruar? Un jam një person që jap mundësi edhe shanse një personi tjetër dhe nga momenti që un zhgënjem nuk i vetëm brapa muhabetit. Un mendoj se kam luftuar ose ja kam shprehur pëlqimin tim dhe interesin tim mjaftueshëm asaj. Tash ja e mbyllë ajo, ja e mbyllë, nuk ka rëndësi fare si muhabet. Thjesht un nuk kam më dëshirë të dal me Gabrielën dhe kaq. Edhe nëse kishte më dëshirë të dilte vetë. Edhe nëse do kishte ajo, nuk kam unë. Pra mirë. Nuk ka lidhje muhabeti. Mirë, pra mirë, Gjebro, si tani kështu erdhi, e tillë erdhi situata që Gabriela të thamë skrevo pritshmëri se unë dua të dalë me ty. Dhe kjo ishte ajo që mbylli raportin tuaj. Po. Ndërkohë që ne të gjithë prisim një përgjigje nga Gabriela. Po. Me pak fjalësh muhabeti mbyllur kaq. Është muhabet, sigurisht fjalësh muhabeti mbyllur se Gabriela e mbylli, jam shumë dakord për këtë dhe ne ti e pranove në paqe, është më dinjitoze të thuash këtë gjë, po çfarë rëndësie ka se nuk dua ti më shoj kësaj. Do të thënë, raporti yt me Gabrielën u mbyll dhe ti po vazhdo përpara me Arjan. Oh. Sepse ti ke vendosur që të tregosh një djalë i matur dhe të mos lëndosh më veten me diçka që nuk të çon gjikundi dhe të ecësh përpara. Fare, nuk jam lënduar, nuk e di si është dukur dhe si e kanë marrë publiku, po unë jam lënduar fare. Unë jam një person që thjesht faq ndjenjat e mia dhe kur vlerësohen, vlerësohen, kur nuk vlerësohen, i mbyll dhe vazhdoj përpara. Nuk ka ndonjë gjë për të prekur fare hiç. Pavarësisht asaj që përpiqesh të thuash, unë e kuptoj dhe egon tënde maskullore ti para Arjas e tregove si një histori që ti e ke mbyllur dhe nuk e mas një lloj interesi, ndërkohë që ajo kishte një lloj peshe emocionale për ty, se ne dëshmuam të gjithë. Po mi pa nga i më. Ne mos të pëlqej që ti e mohon këtë gjë, jo, s'ka gjë të keqe. Unë s'pomoj pëlqimin, unë pomoj që është mbyll muhabeti dhe kaq. Unë s'po them s'doja të dilja me ato, se s'kisha asnjë lloj pëlqimi, unë s'pomohoj veprimet e mia që kam bër. A ke pëlqim akoma? Si? Ke pëlqim akoma? Jo, jam zgënjur, thjesht nuk kam interes edhe kaq. Është tjetër gjë zgënjimi, tjetër pëlqimi. Po pra nuk kam më pëlqim se s'më hyn më në sy ai person që unë i jap mundësit, nuk ka interes dhe kaq, nuk dua të mbas kohën me njerëz që s'ia vlen, e kupton? Sa i sigurt ja? Kujdes, sa i sigurt ja? Shumë i sigurt. Sa? Po, shumë. Gjepro ti dole me Arjan për të bërë xheloze Gabrielën? Jo, mund dola me Arjan se i kisha mbyll çdo muhabet me atë dhe thjesht po mundohem dhe unë të gjithë personin e dur. Po ti duket të ke ndërruar për këtë moment. Jo, më kështu rastisi, nuk ka lidhje fare. Erdhi Arja, gorse e bukur, interesante, më pëlqen shumë energjia që më jep në krahasim me Gabrielën, që Gabriela vetëm pretendon nga meshkujt, Arja edhe jep. Është një person që jep
Edhe ka. Mi pra, po ti asaj Gabriel, po, është tani është tipiku ai mashkulli i zgënjur, po, tani i lënë edhe tani të zgënjur. Ti më jepi po, energji negative, ti e kështu, ti ashtu, po. Thjesht pranoje. Po ça, unë atë po them, po pranoj është mua beti mbyllur, se kuptoj çka kërkon nga mua, po ta themësh mbyllur. Megjithatë, në mbrojtjen e kësaj që duam të themi, duhet i kisha thënë këto gjëra herën e fundit, sepse nuk që e ke sqaruar me sa duket. Përderisa mendoket diçka tjetër, tjetër gjë është transmetuar. Ndërkohë, kthehemi tek Arja. Arja, ti kishe një pikpyetje të madhe lidhur me marrëdhënien e Xhebros dhe Gabrielës, që doje ta sqaroje. Si përfundim, mendon se ka ngelur diçka apo është një marrëdhënie e mbyllur? Nuk e di, unë mendoj se ka akoma pëlqim për Gabrielën. Mendoj. Nuk jam i sigurt, por kjo do shihet me kalimin e kohës. Ka qenë i përqendruar goxhat e Gabriela, kështu që pastaj direkt se erdha unë. A lidhet kjo me ndonjë mungesë interesi që Xhebro ka shfaqur me ty në takim, që ti thua ai pas kalon diçka pesë me Gabrielën? Jo, thjesht doja të ishte pak më i afrushëm ose mund të jetë çik tipi turpshëm, nuk e di. Afrimitet që Arja s'mesa duket i ka munguar, sepse Arja ka ndetur një vit e gjysëm pas një marrëdhënie. Pse ke qëndruar ka gjatë vetëm Arja? Si një vajzë pas një nuk e di, nuk e kam gjetur veten te asnjëri deri tani. Po pse çfarë kërkoje që të mungonte, që nuk e gjeje tek askush? Po shumë e vështirë të më kuptosh mua, sepse nuk e jam në atë botën time, siç thash jam shumë ndje hapur. Duke qenë tani meshkujt shqiptar janë shumë, duan shumë një femër tradicionale, siç thotë dhe vedati. Si jeni në një lidhje? Jam besnike, domethënë, sado më ndje hapur që jam, në një lidhje jam shumë ndryshe. Dhe ka përshtypjen që njerëz djemt nuk e besojnë që Arja me natyrën që ka, që është mendje hapur, që bën një deklaratë që unë nuk jam seksi herën e parë. Ka edhe pamjen që është nuk e besojnë. Duket reflektimi me mendje saj të hapur, nuk e besojnë që në një lidhje është thjesht një vajzë besnike që kërkon dashurinë dhe mjaftohet me djalin që ka nëse ndihet mirë. Po, po, nëse ndihemi patjetër, po. Po Xhebro, Xhebro ti si e pe jo prit një sekond, se më duket se Kastra do thoshte diçka që s'u ndau mbas. Po e harrova unë tash gjithmonë. Po, këtë që tani Neda, ti nuk e di që çfarë mendojnë çunat. Kështu që nuk mendoj që çunat mendojnë këtë gjë. Dhe jo detyrimisht, domethënë pamja imazhi një gruaje, një femër do të jap. Fakt mi ka ndaluar Neda që triplikoi në kurset ajo, por ajo nuk e ka lënë direkt te tema. Po nga e di sot kasëm, nga e çfarë mendojmë, unë besoj sinqerisht atë gocën, ajo mund të jetë shumë sinqert. Se që janë shtat zona, mbase unë dalloj çfarë mund mendoj. E beson ti çete. Unë besoj me të vërtetë, ja besoj sinqeritetin që do të kujam. E beson sa për të fituar një takim të parë. Jo, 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 nuk e besoj sa për të fituar një takim të parë, nëse nuk e ka qef, nuk ja dua takim, nëse e ka qef dhe ndjen. Por nuk ka lidhje, ajo mund të përshtatet me një mashkull prej një takimi parë dhe të kalojnë shtrat, kjo nuk është diçka absurde apo ta shohim dashni sikur diçka negative, nuk është diçka negative, nëse të pëlqen një mashkull, pëlqen ta bësh më të mund ta bësh, është nuk është diçka që ta paraqitojmë kaq shumë, është diçka shumë normal. Mirë, se tani më duket se mund të shkosh në diskotekë, kërcesh me një gosta, njohësh mirë, për shkakun siç bëjmë në Europë dhe mund të kalosh brenda natës shtrat me të, nuk është diçka që është diçka ta bëjmë bujt a Shqipërisë, është diçka e keqe. Po, po, ta mirë për gruat e që kalon një natë. Po edhe mund. Mund përshtatesh me të, mund ndihesh shumë mirë, mund ta marrësh, mund të kalosh gjithë jetën me të, nuk është diçka e keqe. Pra, mirë, se tani më duket po Kastra. Jo, doja të thoj që stereotipi në masë i krijuar kur shet një femër me tatuazhe me gjëra direkt duhet të shkojë mendja që me këtë kalohet një natë edhe miru pas. Po, jo gjëra serioze për shembull. Mirë, se tani me deklaratën që bëri Ajra, që tha, unë mund të bëj seks në takim të parë, nëse vut re dhe tani të gjithë djem patën një kështu, një zhurm që jo se ne nuk mendojmë këtë, nuk mendojmë këtë. Edhe më duket sikur janë të gjithë në radhë, sepse fjala që ka thënë Ajra dhe gjërat që ndodhin zakonisht në këtë program është që minimalisht secili për këtyre djemve merr takim të parë. Por Ajra me tjetrën që shtoi më vonë, pra që është një vajzë që do dashuri dhe është besnike, tregon që ka dhe kritere që duhet të plotësohen. Dhe kështu ne rikthehemi edhe tek marrëdhënia jote me Xhebron, edhe tek çfarë kërkon ti tek një djalë që ta pëlqesh, që mbase edhe mund të kalosh në fazën e dytë në një takim të parë. Atëherë duhet të jetë fillimisht serioz, patjetër. Nuk i kam qef djem të karagjoz. Nuk i marr dot seriozisht. Duhet ditë sillet, duhet të jetë i qetë. Jo të bërtë asi kështu si vedati, sa unë nuk duroj dot. Qoftë rojil apo nuk e di. Edhe duhet më të lërsoj.
Do ma shpjegosh pa kuptimin e tatuazhit, armës që keni qaf? Faktu nuk të kam hobi. Më pëlqen. Qfar ke hobi? Armët. Edhe thjesht e kam bërë se më pëlqen. Nuk e kuptoj pse është kaq kështu. Jo, thjesht më pëlqen të gjejmë një shpjegim. Jam lodhur nga ato paragjykime që pse i ke bërë buzët, pse i ke bërë mozat, pse i ke bërë tatuazhet. Thjesht më kanë pëlqyer e kam bërë dhe pik. Se në fakt edhe kur thua që un jam i grua shumë besnike në lidhje etj, pastaj me imazhin transgresiv. Dgjoj, nuk është shumë e lehtë si një burr dalin takim me një grua dhe ka i kallash në faqe. Po tani ai sa do për majtë do të thonë është pak mund të dalin nëse do. Etim se tatuazhat femrat i bëjnë armët? Vetat. Do ta shpjegoj. E kam të obliguar. Zakonisht një femër që bën një armë në trupin e vet, janë ato femrat që kanë pas një do të thonë në kalimin e kohës një dashur i cili ka qenë shumë me vujt. Po i kam shej. Po i kam shej, po i ka i ka rre dhe tregon atë armën me tregun ashtu ndaj forcë ndaj saj. Kjo obligon një herë. Jo, është për dorë me dorë nuk ka prek një herë deri më sot. Po mirë, unë e them se globalisht ashtu është një femër që ban. Mos kesh kuptohet për publikun. Mund të thotë këtë çep. A mund të lidhet me një marrëdhënie të shkuar? Jo, domosdoshmërisht me dhunën që e lidh vetë, po a ka lidhje me një marrëdhënie të shkuar apo? Jo, jo. Si të ka lindur kjo pasioni për armët o Arja? Si të ka ardhë? Po thjesht më ka ardhur, nuk e di pse bëhet kaq kështu, ta bëu çfarë ka, çfarë të keshë ka. Se po flasim për armë, jo, nuk ose. E kuptoj se çu zgjat shumë kot. Po përgjitur një kuptim, sepse siç e tha edhe Castro, thjesht nuk është shumë e zakonshme që ti çosh një vajzë që ka një armë. Po e di, e di. Po tani unë e di shumë me veçantë çfarë të bëj. Se një karteli në Kolumbi, ne na duhet ta shpjegojmë sepse jetojmë në Shqipëri dhe një vajzë ka një tatuazh këtu, po nuk është dëgjoj, më fal, më vjen një sekond. Nuk është para gjykim të pyes, po të pyes, jo, një duroj një sekond, për të kuptuar më shumë nga ty dhe për të të njohur më shumë. Para gjykim është kur ti mendon diçka, pa të pyetur fare, pra unë të shoh edhe ka mendimin. Jo, ne po të po përpiqemi të të njohim, të kuptojmë se si funksionon, si mendon. Dhe e vërteta është që nuk është shumë konvencionale dhe nuk është shumë tradicionale të shohim një vajzë që ka një armë në, se zakonisht ka engjë, kanë lule, kanë zemra, kanë etj etj. Po mirë, ne do të thonë bëjon çam me veçantë. Jo, jo, sigurisht më që je veçantë, absolutisht që je veçantë, por edhe pikërisht sepse je veçantë, ne po përpiqemi të kuptojmë pak kush je dhe si funksionon mendja jote dhe këto pasionet e tua që dukshëm nuk janë pasionet të zakonshme. Okej, po, të përditshme. Po jo për paragjykim, por këtë më beso. Ja, më kupton çfarë dua të them. Me për ta vlerësuar. Është kuriozitet. Okej. Se nga që e morëm shumë kështu. Jo, me zemra, ne jemi në përputhje, ne jemi studioja më pa paragjykime në Shqipëri, më pa diskriminim, ne i parim të gjithë. Tu ka shumë natyra personash, ma dhe ne për këto jemi shumë sukseshëm dhe për këto dhe na sulmojnë deri po, dikur. Deri dikur pra, publiku, është një studio që është e lirë dhe se cili është vetja vetë. Pra ne edhe të pyesim edhe interesohemi. Mos e merë fare për paragjykim. Xhebra, ti çfarë mendimi ke për këto për tatuazhet e Arjas? Më specifikisht për tatuazhet në fytyrë dhe për këtë armën këtu. Po, e kam pyetur në fakt përveç tatuazhit që ka këtu, e kam pyetur dhe atë të vetulla që thot trust no one. Edhe janë me në kuptim. Nuk është se dua ta paragjykoj shumë thjesht. E un kam tatuazh edhe vet, edhe nuk se i futem shumë thellë muhabetit. Mirë Castro. Po. Lesa jeton edhe në një fazë më te. Fakti që ai thotë që në thonjza e refuzoi që të bënte seksin takimin e parë, do të thotë që pas ka menduar goxha për fazë 2 të 3 të 4-të. Kështu që jo vetëm që sipas ka paragjykim tatuazhet e Arjas, po përkundërzi. Apo jo, mik. Nuk un ka dua të bëj me personin që kam përballë, jo me të thashë. Çfarë pra atë? Atë thashë më pëlqen si paraqitje, më pëlqen si vajzë, energjia që më jep. Por, paraqitja nuk është gjithçka. Okay. Në qovë se së përshtaten karakteret me njëri tjetrin. Pra ndaj duha ta një qik më tepër. Okay, ja, po shumë, po të kisha i qenu në vëndin tënë, një gjithë që do më bënd të reflektoja shumë për Arjan si person, se me që thua që do duha ta një më tepër, Arja është një vajzë, ka një armë në qafë, po që ka është shumë zemërbut me kafshët. Pra, në karakterin e saj është një paradoks që sikur anullon është do të thonë janë dy elementë që anullojnë njëra tjetrën, si egoja dhe alter egoja. Po, bravo Mik. Egoja dhe alter egoja. Kjo për shkakun është një gjë, një nisje shumë interesante që ti mund ta kishe thënë
këtu në studio, me ai sa e ke njohur, dhe ai sa e ke kuptuar. Po pra, tregon një vajzë me delikatesë, që ka dëmshuri për kafshët, edhe nuk, thjesht nuk duhet ta paragjykoj me pjesën e jashtme. Po e dini se nuk po mpyet njeri, në fakt, edhe nuk intereson askujt, po e dini që edhe unë kam një tatuazh? Po, kundrejt çdo basti që ju mund vinit për figurën time, edhe unë kam. Mjam dhënë pjesë këtu. Unë kam shumë kohë që zvoj baste për ty. Ku e ke tatuazhin? Po ja, për shkak të hidhë një kështu një një supozim ku mund ta kem tatuazhin. Unë kam dy opsione. Okej. Një e ke te fund shpina. Aty e ke? Opsioni i dytë, këtu mbrapa shpatullës. Po s'është tipi asnjëherë sa këtu. Të rrezakon se jam si sa tip për tatuazhin, po ja që kam dhënë një tatuazh. Jo, si tipi këtyre dy vendeve. Ai vendeve po di ti. Këtyre dy vendeve që ta meki. Po tre, ti s'di shumë gjëra për ne Castro, po ta them unë tani. Por kjo është bisedë për natë gjatë timre. Meki. Ku e ke tatuazhin? Jo, kam një tatuazh. Ta gjetë një herë mos e fuaj prapë. E ke prapë çafë, çfarë çafë? Po, po, pita çfarë. Unë atë do thoja, ose aty ose te gishta. Kisha ne datashën e përka për shenjat dollarët. Jo, në fakt kjo është ajo që tha Castro, është thëja e një njeriu shumë të rëndësishëm për mua, që është motra ime Simone, dhe ajo ka nën time në trupin e saj. O, sa e bukur, Neda. Por që e kam bërë, ku kam qënë 18 vjeqë. Pëndohesh? Jo, nuk pëndohem, po... Njëri toko? Më mirë që e kam që... E kam një vënd që nuk e shohë, sepse nuk do bëja më një tjetër, pavarësisht që i dua shumë, i përqej shumë, por që nuk guxoj të bëj më një tjetër. Është një dashuri e pamundur për mua dhe më pëlqen tjetër ashtu siç ka ngelur. Faleminderit për vëmendjen. Që më duart ditë për ne të ndalëm me ne pasionin e saj të lasht për tatuazhet. Faleminderit Neda për filmin tënd. Dhe mund të motrat e mia kemi tatuazh meçi të shtuta e këmbës. Mirë. Jo, e di kisha kuriozitetin në fakt për tatuazhet e Arias, më shumë sepse kam njohur njerëz në jetën time që kanë bërë tatuazhe pas një arsye specifike, thjesht sepse mendojnë që duken interesante, i bëjnë të duket më cool tatuazhet, pa i dhënë një përgjigje. Prandaj do të kërkoja me ngulje. Duket se ka për thjesht për cool, për qen për të pasur thjesht sa për zbukurim estetik. Domethënë mendoj që kanë një histori mbrapa secili tatuazh. Apo jo, Are. Do shohim më vonë. E po mirë, pra do ta shikojmë më vonë, ndjekim pjesën tjetër të takimit. Mbasi ja ka treguar Xebros. A ishe kurioze për tatuazhet e mia? Po, isha kurioze dhe mirë bëre që e hoqa. Se? Se tani nxehet situata. Nxehet situata? Po. Qa thun jeta? Po, mjetë. Ja, do t'i shofsh tatuazhet. Jo, isha kurioze për diçka tjetër. Po, më thuj. Mundem? Po, më pa ti, të qef t'kesh. Të shof pak të muskull. Në si duke. Se si pas kam vlerësuar, mora. Arja ishte shumë kurioze për të parë që kisha unë poshtë bluzës. Po, si isha interesuar vetëm për dartë. Po që ishë interesuar? Po të për poshtë. Poshtë pa me rakë, se kobrën me vete e kam unë 24 orë. Xebro vërtet është gjitha ideal, është për të vlerësuar. Dhe kjo ishte mendimin personal, që nuk mendoj se është vlerësuar aq sa duhet aty në studio. Sa po më rrehë zemra. Dhe të shof pak? Vetëm kujdesa në pare qipeta, dhe të rëshke dora. Qa thunë? Pa dashje. Po këshu del jashti? Po. Si përdor fare këshu? Ki përdor në rasta. Në rasta. Mendoj që Xebro u çmend pak. Por sigurisht nuk donte ta jepte veten. Okej. A do të jesh çik syze të shoh çik syt? Sa sti kam. Dhe do të jesh edhe unë. Çan gjyre i ke syt? Pas të kafë. Kam kafë. Bajamë. Bajamë? Si të buko. Si bajamë, jam dhe vetë. Po pa, e vogë të qu. Edhe në shia. Edhe në shia. Po atë se kemi përbarë në kompon. Të pëlqenë kështu më drita fikur apo ndezur? Po që unë i thashtë se kam problem. Rashur niset me drita fikur, po findon me drita ndezur, nuk e di, nuk arënë si. Cila ka qenë aventura jote me çmendur që ke pas seksuale? Nuk mund ta cilësoj si të çmendur, por mund ta them që më ka shijuar në balkon, duke parë hënën. Duke e shijuar qytetin. Pa, pa, pa. Në balkon, nuk prisa të më thoshte ndonjë gjë më interesante. Po që më pëlqen që është vajzë e hapur edhe nuk ka turp ose se ka problem të shpreh mendimin e saj dhe të thotë i det që ka. Po, e jotë jam e çuditshme ashtu si dukesh si gocë e lirshëm që s'ke shumë komplekse. Po, jam e lirshme. Edhe kjo më pëlqen.
Jam open mind. Open mind. Më pëlqen. Ndoshta kur në një udhëtim në avion, edhe të ndizet lamba. Çfarë ti bësh? Duhet ta provoj. Nuk e mendoj seksin si tabu. Është ligji natyrës, është me anë të seksit riprodhohemi. Fal. Një sekond se po të ndërpres. Të tatuazhin këtu? Po, ajo simbolizon se e ke bërë në fytyrë, nuk është se është një vend që zakonisht njerëzit. Është trust no one, si besa askujt, edhe e kam si parim jetën time, kështu që... Unë doa të di pak më shumë për ty si e kalon ditën, qa bën gjatë ditës, gjatë natës, si është në kohë. Më bërë të mirë që më pyete, sepse unë nuk jam zogu i mëngjesit, po jam bufi i natës, le ta themi kështu. E preferoj shumë jetën e natës, klabet, shoqërinë e mirë, më pëlqen të dalë shumë. Ta kuptoj. Të konsumo biseda, dreka, darka. Besoj si që bën pothuajse çdo i ri. Shoqërin që ke kështu mix çuna femra, po shoqërohesh më shumë me femra, me goca. Faktikisht un kam më shumë shok. Kam më shumë shok. Nuk më pëlqen fakti që shoqërohet me shumë meshkuj, por që nëse arja do të ndërtoj diçka me një njeri, ndoshta duhet t'i thras pak mendjes. Unë do të them se unë jam mashkull vetë dhe gjithë meshkujt pak a shumë njësoj mendojnë. Që ose unë shëshyrej me një femër, do pretendosh qik më shumë nga ajo. Nuk mjafton që t'pjesh dash t'pish një kafe, se jo, mendoj kshu, kshu janë meshkujt, shumë mendojnë. Jo, mendoj se akoma në Shqipëri është tabu të kesh një marrëdhënie një shëshore femër dhe mashkull. Po. Unë gjithë më pretendoj që të kesh diçka më shumë. Po. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht, po. Fatkeqësisht. Unë prandaj po ta them. Sepse unë jam me mentalitet të huaj, unë mendoj se është pjesë e një mendimi shumë ignorant që shumica e shqiptarëve kanë, kështu që nuk e marr për bazë këtë pjesë. Fillojmë me një anoncim dhe kthehemi pastaj komentojmë takimin. Të lyesh shtëpi nuk është thjesht një zgjedhje estetike, por shumë më tepër. Shtëpia merr frymë bashkë me ju, prandaj duhet një zgjedhje e zgjuar dhe shëndetshme. Me Rali Color ju zgjidhni jo vetëm cilësinë, por edhe shëndetin e familjes suaj. Bojra ekologjike dhe antibakteriale pa aromat pakëndshme sigurojnë një cilësore dhe larg kimikateve, mykut dhe alergjive. Bojrat e Rali Color janë miqësore me ambientin dhe pa asnjë ndikim tek fëmijët. Zgjedhje estetike dhe shëndetshme për familjen tuaj. Rali Color, bojra ekologjike. Okej, okay, tani Arja, e provokove Gjebrën shumë madje në këtë pjesë të takimit. Natyra ime të provokojë, ose e varë të mbanë mashkullë. Qa me ndove se do arrije? Fjeshtë doja qipja kisha kimi, se po nuk bëra kontakt fizik, nuk kam si shonë që pëse kam kimi me një djallë. Edhe cilin që rezultati? Dal... Rezultati? Do shqipja të pjesa tretë. Qa kanë tëllë mërë sotë? Nuk e di, shumë pikë pyetje, po kam një pyetje në fakt, se ti Arja, mua të paktën, më dukë si kur ishe ti më nga të smue, se ti, nuk duhet e mishe djali, por në një farë mënyre ishe ti djali në këtë dyshe. Pa, në fakta. Nërsa Gjebro, ti ishtë qëndronte aty. Në tënë, Arja bëri një koment super provokativ për Gjoksin, dhe ti s'te asgjë. Mi më thaj që ti ishte pa... Para qipeta dhe të vendosi dorën të gjokësi. Pra, para qipeta jam më gjepa. Mi më zemë, më shumë i. Po bëjë një komend sa. Lishëm duhet t'jesh. O gjepa, atë përqen Arja me të thënë tamam, shumë po të pyes, atë përqen? Po. Së mduke shë Arja, së mduke shë Arja. Po këshu jam, e shprej me vepra, e shprej me vepra, e shprej me vepra, se shprej me ndjenë. Më të një atësa që rakesh të duke shme Arja të vendosë dorën të gjokësi të prek, ti fillon takime, thua, sa Arja ishte nga ato që do të me marru punë që takim të parë, do të mënyra se si ti fletë për Arja, në para nuk e respekton, dhe mënyra se si vazhdo në akoma të komentosh për takimin të uaj, nuk është... Pyte njërë Arja, në ndjetë ofenduar ndaj me? Po ti, ti nuk upove ti së thua zgjë. Po pra, po nuk pëndi jetë ofenduar. Më farë, se duat më ndoj, se larkë që ofë mos e zotë të gudzoj të them që mund të më ndoj një djallë, se pasaj s'na le Castro, po... Gocat me njëra tjetrën, kur bje muhabetit e recipetat, për shumull, ne kemi ëndër që recipetat mos ekzistonin fare, ne t'ishim të lirshme. Dhe e bisedojmë, po ti ri pa recipeta, jo unë ri, jo unë dalu. Ajo mu kujtua kur ti ajo të tha që unë jam pa recipeta sot, dhe ti dhe pse këshu ri, lirshme zakonisht. Pra bërë një biset
që nuk e bën zakonisht një çunse. Po më çam mund të bëj unë atë, unë sa dua. Mendoj që ti do të ishe ndjerë i provokuar që kjo po t'jep një informacion. Po jam ndjerë pas se s'është pa që unë dal me një femër, unë thjesht dua të jep një informacion femër si karakter. Dgjoj, unë kam thënë shumë herë. Informacion erotik me konotacion erotik. Unë kam thënë shumë herë që kam pas shumë eksperiencë edhe pse mund të jem 25 në mosh. Por tani dua të gjej personin e duam, nuk dua thjesht të jetë e bukur ta marr ta vënë në mur të shtëpia, thjesht dua të shikoj e të vlerësoj personin dhe karakterin e. Por në rregull, ka çfarë të bëjë, aty nuk është e pabesueshme, se ti nuk mund të bësh blok të gjitha instinkteve apo ndjesive shumë natyrale, siç është ajo vajzë të pëlqej fizikisht, dhe ti thua jo, çe për fokuso. Ajo është vajzë e zgjuar, është vajzë e mirë, vlerësoj karakterin. Tani ajo do të zemra po do më marrësh për mësuese ke shtëpia, më kupton? Unë më kështu jam natyrshëm, ç'të them tash. Nuk ka tradicionalisht mund nisi edhe nga një gjë komplet seksuale marrëdhënia. Se kjo nuk do të thotë që unë nuk kam me zgjuar, sepse po shfaq të gjëra të tjera. Nuk shpreh, unë s'është po them as jam i turpshëm, as ku di unë. Tash kush është problemi, do që Gjebro zvalin krevat në atë, se s'po. Jo, më jo, s'është ky problemi. Jo, problemi është se ne dyshojmë që mbas nuk e ka qenë. Gjebro nuk ka asnjë lloj përmendje me fakt. Do të jemi mësuar me ato meshkuj që për shembull nëse femra e provokon, ata janë këtu turkos, u dua të bëj diçka, kupton? Mos thjesht krijoj miqet, nuk është se. Jo, domethënë nuk është se shpërshëndruam shumë. Të duhet të provokim jare. Ishte provokim, po ndoshta nuk e kam shprehur. Domethënë thjesht kështu jam si person, jam njëri qetë edhe nëse dua të bëj diçka më tepër me atë, thjesht e bëj. Ndoshta nuk duket nga fytyra, nuk e shpreh mjaftueshëm. As me fjalë nuk po e shpreh. Ky është problemi i Kastrës dhe diskutimi që po bëjmë. Po fakti që s'mbas hyti ena nuk është dhe ti fusi duart në gjoks, ajo është ta shtrije. Po do patjetër mirë tash, se është i ri, është i burr që ka pas eksperiencë dhe s'është i vuri dorën te cicat edhe tash i do e përdhonoj. Po pra, ka një gërç. Po nuk është as sportiv në këtë gjë. Gjeron e pyë, unë e pyë se procesi nuk jep dot një përgjigje. Nëse është kështu, nëse është kështu që unë e besoj, nuk ka asgjë të keqe. Nga ana tjetër, jo detyrimisht i grua nuk vesh ty tjena se për konotacion erotik. Kushta, ka shumë njerëz, ja nuk ka pas momente, s'ka mesh brek, po jo se për konotacion erotik. Thjesht si kam vesh, nuk ka ne. Nuk qendron erotizmi tek fakti që Arja ishte pare çipeta, që ndonë fakti që Arja i bashkë te kanë pasur më di që pricës kanë veshur. Ishte pak si shumë. Do me thonë, gjëja parë, zakonisht nuk është përshëndetjen e marrja dhe s'kam veshur çipeta. Përshëndetja e marrja jam kaq vjeç. Ajo e ndau këtë informacion për ta provokuar. Tash i të rim, tash i të themi atë që është. Tani më shpëtim që deli një takim me një djalë që të pëlqen, është shumë normale të bësh nga çmimet e vogla, më kupton provokime ka shumë mënyra edhe më të sofistikuara ka, pa që nevoja të shkosh në krevat, që mund të reagosh. Tani po më thua vërtet. Po nuk pretendoj se të vi në krevat absolutisht. Po jo, ka, po është pak i është pak i ndrojtur ndoshta, dhe që në takim parë nuk e priste që të vinte, pastaj çfarë do të thoshte sa të bukur e ke. Çfarë do të thoshte? Faleminderit, të kam shumë të bukura. Po gabim ke për braqë sikur. Jo, jo, ta mota ime, jo. Shumë gabim. Erë ti do të u. Po nuk kshu jam si ti, po valla, nuk është se. Tash si ti? Di, si ta them. Si ti, Xhebro, të kujtoj se mbas se ti e ke harruar se e ke kthyer atë, e ke lënë të kaluarën tënde të largët. Po. Por si ti, të kam parë në atje ulur në një takim 4 minutës me një panter. Me të kazë çumësh. Dhe ti erdhe edhe me çuço me vete, e ul edhe te preri panterën. Edhe bëri që pantera me gojën e saj të fuste çuçon te goja jote. Kështu që mos ta tregoni çfarë ti pjesë e kemi parë. Po, thuaj të vërtetën këtu që të bim rahat të ikim shtëpi gjithë, sikim me. Kam pas sik më shumë afrimitet në pjesën e tretë takimit, prandaj nuk është se s'dua ta justifikoj shumë veten se kam pas afrimitet edhe fizik. Po është në pjesën e tretë. Në pjesën e tretë. Po. Nuk jemi se nuk dua të duket vërtet sikur po ta imponojmë të gjithë, kush nuk ta imponon, ti shumë qenë ta kuptojmë. Kështu jam, natyrshëm, nuk është. Okej. Po ta vendose dorën të gjoksit tim, ç'do bëja? Ti bën hipoteza tani, po të kishte ajo kështu do ishte kështu thua ti. Ço do bëj? Po unë do ulam prerë dhe e pas se ç'a bëre, prandaj. Po, erdhe me çuç e pes i reagova. Ke dash nevojë për masazh të shofruar. Për çdo gjë që ke pas nevojë, un kam qenë aty. Mirë, po të kisha kërkuar un seks takim par. Nuk më të më bësh pyetjen të kaluarën, në qoftë se unë te kishe mundësinë, nuk ndodhi. Po pse i bën bisht pyetjeve? Po pse bën hipoteza, nuk e kuptoj. Po unë nuk i kërkova seks takim parë. Unë nuk e kuptoj. Mund të thuash po të pyesja unë, ne ishim, nuk e bëre këtë pyetje, iku si muhabet kaq, pikë. Mund të të kthejmë përgjigje tani kur është. Okej, në rregull. Kush është muhabeti mbyllur? Cila ishte përgjigja që mora? Përgjigja ishte po. Ke dhe ca më shumë siguri të vetja më shumë se ç'duhet ti Gabriela, me thënë drejtën. Bravo, qoftë. Ke krijuar ose të kanë fryrë Megi me gocat me gjithë ose se di. Bravo, qoftë, Kastro.
Po që e ke pak ato aureolën, jo tamam aty ku duhet të jesh në krahasim me çfarë jepe, çfarë bën, e ke. Dhe qëndrimin tënd gjithë tangërlik në thonjza, tash s'kes, domethënë më shumë po tregon që ti pas ke humbur se sa na sjelltas, me thënë drejtën. Unë s'kam humbur asgjë. Në të gjithë këto, po minutat e fundit këto po tregon se ndryshe s'do kishe interes as i gjë, miru pafshim. Po morë çere kore, jo të lash unë mlet ti, vetë tash unë edhe te ti. Po jo, po se ta thosh atë gjë, unë s'kam humbur. Po çon si ka ajo troja, ai e tha, më rëndsi që gjëja jo nuk funksionoi, nuk u bë gjë, tash i kam si tande. Dhe fakti që doni ta thini që ky nuk ka pëlqim, nuk bën sens, se po mos kishe ky pëlqim. Po të kthejmë prapë te seksi, kishte çuar atje ose kishte bërë më maniakun. Fakti që s'e bëri ato që pas ka pëlqim. Dhe po çoka deri në fund, jo për të po dal me atë se po për xhelozuar Gabrielën. Nuk më janë natyra që okay, kështu e mendoj. Që merret me fantazmat e së shkuarës, kryen punë edhe miru pafshëm. Mirë. Arja, i thua Xhebrës për të vazhduar me ngacmimet e tua ndaj tij që ke bërë seks në balkon. Çfarë do ndryshonte kjo, ky informacion në raportin tuaj? A zë ti ishte kurioz, edhe mos e vajs mund të hapur e thash. Ishte ditë po, dhe Xhebro ti çfarë arrit në konkluzion që Arja është një vajzë e hapur dhe flet shumë lirë shumë për çështën aventurat, i pëlqen aventurat. Është i lehtë. Ti Arja e ke bërë këtë gjë apo thjesht e ke thënë? Mua më pëlqen kjo. E kam bërë pse ke dyshime ti? Po, kam. Do ta vërtetoj unë, në shefqete do të them. Ani vërtetoj, po thjesht e pita domethënë kuriozitet, okay. E ke bër domethënë diçka të tillë apo thjesht e ke thënë sa për të dukur që por do unë nuk jam këtu për show, për të dukur, nuk kam nevojë për të dukur. Urdhëro? Nuk kam nevojë për të dukur, nuk jam këtu për show. Domethënë ke bër në balkon. Po. Me ishin apo dikë tjetër? Po sigurisht me ishim, se më kë. Okej, okay, interesante. Balkoni vazhdo të jetë brenda sipërfaqes së shtëpisë çete. Jo, më sa diun balkonet janë për jashtë as që dukesh dhe pi kafë aty, ke ca lule, ke ca gjona. Ishte balkoni hapur apo i mbyllur? Ishte ditën e natën. Ore, më fal se jemi një 7 veta këtu, ne vetëm çeti e ka drejtën e fjalës, ne po ngrojmë vezët këtu se s'po e marr veshun. Ç'a do të thuash ti? Hajde më thuaj. Jo tani s'dua të them asgjë, vetëm kjo ishte ajo që toja. Nuk do të thuash asgjë? Po pse morë mikrofonin? Shitë më fal. Okej, okay, më thuaj diçka tani. Çfarë mendon ti? Dëgjoj këtu tani të shkojmë sa kura deri në fund. Të lutem thuaj. Më thuaj pak, çfarë mendon ti? Kisha Arja ka bër seks në balkon. Jo, kisha një koment tjetër për kallashin e Arjas. Do doja që të më zbraste një karikator me plumba mua. Në balkon. Në balkon. Prapë kallashi që në balkoni do. Ku të doja ajo? Bile me ka ta dinim që ti flisje ka shumë mirë, ta kishim zë fjalë. Ka shumë mirë, thjesht duhet të më testoni se flas shumë mirë. Thuaj diçka tjetër. Ma bëj pyetje. Jo, çfarë do thuash ti se ti kishe mbledhur deri tani? Tani thuaj diçka tjetër Arjas. Po balkonin e ke shumë bukur, tatuazhet i ke shumë bukura. Kallashin ta e tham, kështu që pretendoni, fiks. Ne faleminderit, e vlerësoj. Presim për të njohur më tepër. Si të duk Xhebra? E priti mirë Xhebra Arjan? Pak i emocionuar ishte. Pak në vështirësi e pash. Okej. Okay. Dhe mos harroni që duke bër seks në balkon duke parë hënën. E kam thënë. Ajo e kam thënë. Po pra e the se e harruam. Unë kam një pyetje tjetër më ekzistenciale. Po. Si e shihni hënën? Si ishin syt? Ka, thonë se është më e. Mirë, atëherë mund të flasim pak për dëgjojmë një sekond. Mirë, a do fillojmë njëherë të gjithë? Në këtë program, ajte të drejtoni njërë, kemi Arja, një rast i ri vajzë që nga ardhur në këtë studio. Arja për baldjemve, një vajzë që del hapur dhe thotë unë duat të bëjsek se takim të parë. Arja që thotë në përqen shumë jetë ajnatës, klube të hadar ka me shoqërinë dhe të pi një gotë verë. Arja që është embulluar me tatuaje. Arja që nuk e ka problem të thotë që unë kam bërseks në balkon. Me hëndë të ploshë. Tani, Xhebro në këtë rast, ka thënë që i pëlqen fakti që Arja është një vajzë kaq pa filtra. Dhe fakti që Arja flet kaq hapur për seksin dhe për jetën e tij intime, por unë dua të di një koment nga Neda dhe Castro, mbas edhe nga ndonjë djalë, mbas edhe nga i bukuroshi aty me sy të qelli, nëse kjo gjë e penalizon Arjan me djemt, pra rasti i Arjas në përputhen, në marrëdhënie me çunat. Po e penalizon. Dhe mos vi njëri tani t'na bëj leksione që jeni njerëz pa paraqykime dhe jeni njerëz shumë të hapur dhe nuk e keni absolutisht asnjë problemi që të dilni në takime, shoqëroheni, të
t'jeni të hapur, po them, jo ta merrni për nuse, po t'jeni të hapur për ta parë për një marrëdhënie serioze. Këtë nuk e besoj dhe do jeni dokra dhe gënjeshtra më e madhe që do thoni ndonjëherë në këtë studio. Kastro. Po gjithsesi jeni të lirë ta thoni. Unë po them atë gënjeshtër më të madhe fare pra që thot Neda, që jo vetëm që do jetë na femrat më suksesme në këtë studio, po ndoshta që ka qenë ndonjëherë në sukses. Jo vetëm që se penalizon, ne kemi shumë problematika si popull duke u cunguar veten tonë në 1 milion shpike ose derivime që i kemi marrë feve të tjera për të krijuar një mentalitet tonin. Seksi, jo vetëm që shet, ato që ne pretendojmë që janë tabu, jo vetëm që të kthehen në komplet në të kundërtën e gjës, në momentin që fliten akoma më shumë ose fliten në hapur, sa që nëse janë 12 çuna këtu, nuk po them të 12, po 11 do donin të dilnin që sot me Arja. Pse? Intriguar shtyr nga çfarë? Po sigurisht që sigurisht që është joshja, sigurisht që të diskutosh hapur për seksin, sigurisht që një grua ku një femër thotë që unë se kam problem të bëj për herë të parë, nuk ka pse i stopon. Që nuk thashë nuk do dalin me Arjan, sigurisht do dalin me Arjan, po janë vetëm detyruar të dalin se kështu funksionon formati. Unë thash që sigurisht që e penalizon, që këta çuna ta marrin seriozisht për partnere. Jo, të thash. Fare, jo, nuk e besoj. Që të dalin Arja, mbase me gjithë, edhe një herë. Këta çunat nuk jetojnë 1810-ën, këta çunat dalin çdo ditë Top Channel, televizionin kombëtar, ndërkombëtar, cilët dashur pa dashur, jep mesazhe të pafundme. Po, patjetër. Edhe nëse këta çunat do të ishin këta çunat, atë javës tjetër këta që kemi gjatë ka shumë gabim sepse ne nuk jemi më në 2004, sepse ti më nisë këta përfundoi unë, jo kësaj çefke. U mendoj edhe këtë që duke parë një sik historinë që puthjet e para i kanë dhënë gocat në këtë studio, pra kanë qenë smëtare. Deklarata të tilla japin gocat në këtë studio. Gocat kanë qenë gjithmonë më të lirshme dhe më të guximshme. Dhe çunat kanë qenë ata që kanë thënë jo se ajo ka dashur, po unë i kam qenë më i tërhequr, jo se më shef mami ke shtëpia apo kam ndësin tim apo kanë traditën time. Mbi këto bazë, unë jap këto mendim. Këto janë thënë, ka qenë gocat, sepse jetojnë në këtë shoqëri, kanë qenë gocat më të guximshme, sepse ato janë më të gjykuar në këtë shoqëri, se njëna çuna çfarë do flasë, nuk është një krenari të madhe që ato çunat u bë seks me njërin që takoj, nuk është një gjë kush e di se çfarë. Kështu që sigurisht që gocat do të ishin ato më të penalizuara, gocat do të ishin ato që do të jepnin diçka më shumë si kontribut për emisionin dhe sigurisht për shoqërinë. Ndonjëherë gocat kanë ai emër nga një mbiemër, por shpesh herë emri dhe mbiemri i tyre nuk përbën rëndësi përpara fenomenit, problematikës ose jo, ose pesë gjërave që ne duhet të themi. Burra shumë. Miki, a mund të jap një mendim për Arjan? Po. Do të thënë si konkurrente gjithashtu? Mm-hmm. Unë dua të mbështes sepse në fund të fundit je një femër shumë e fortë përderisa e tregon veten haptas, edhe kjo gjë për mua ka më shumë vlerë se sa të jesh e mbyllur dhe të bësh atë që nuk je. Bravo të qoftë, por ke gjetur personin e gabuar sipas mendimit tim, më fal që mbasë se kam këtë të drejt, sepse ti ishe duke i treguar kaq shumë gjëra për veten tënde, ndërsa ai thoshte Arja, në qoftë se kam mend të bëj diçka tjetër, duhet të ndryshoj mend se s'jam ka mirë. Për çfarë më të pranu? Kur e thashun këtë, më ku e peti? Po, e ke thënë. Pa pyetë një herë Arjan. Po, u dëgjuaj së parë. Unë e kisha fjalën për pjesën që tha dal. Po, duhet të ndryshosh, i ke thënë. Ti në qoftë se do këtë, si Arja, do i pranosh kështu siç është edhe me këto që ka, me të mirat dhe me të këqijat. Okej, që thash kam më shumë shokë se sa shokë. Jo, një sekondë, valla, mos transformoni fjalët e mia, ore. Një sekondë, valla, çka kuptove ti nga ajo që thash unë? Ajo nuk ke pse e ndryshon sepse nuk je askush, sepse nuk i ke vërtetuar asnjë gjë për të qenë ti në krah të saj. Fjalët e mia. Si? Ti kush je transformosh fjalët e mia? Unë po jap një mendim timin, jam e lirë për ta dhënë mendimin tim. Ideja ime doli nga koka ime, s'doli nga jotja. Po, nëse do kishe pak kokë në atë takim, do isha sjell çik më ndryshe, besoj unë si femër. Unë kam dalë me anë, s'kam dalë me ty. Është tjetër mua, ti je tjetër mua bet. Nga momenti që ajo më tha mua që unë bëj jetë natë dhe kam më shumë shok se sa shoqe. Po sepse dhe unë e bëj të njëjtën gjë, prandaj kam mbështes. Po thuaj tjetër kush, mos ma thuaj mua. Unë i thash në qoftë se ne ndërtojmë një diçka, edhe vën disa pika, do me thënë, në një lidhje, unë i them që për shumë kjo nuk më pëlqen ta bësh. Në qoftë se është dakord, do bjerë dakord. Por në qoftë se është dakord, sepse ti i ke treguar vlerat e vetes tënde dhe ajo do të ndryshoj vetë pa ja thënë ti fare se çfarë të bësh ti. Por jo ti në takimin e parë ishe i turpshëm, edhe nga ana tjetër i the, jo po duhet të ndryshoj. Pse të ndryshoj ajo? Pse të ndryshoj? Ndrysho ti dhe bëu moment i hapur, ndrysho ti. Arja, s'ka si gjë. Po jo më bajo, po kapet e
fjala ime që i thash unë në qoftë se ndërtohet. Omegi, e di çfarë dua të them? Dua të them që Arja ishte kaq e hapur dhe kaq bukur, kaq mirë. Sa ai po bënte turpshmi, por nuk kishte turp që të thoshte që Arja duhet të ndryshoj. Pse nuk kishte turp për këtë? O Claudia, kjo ishte. Pse duhet ta ndryshosh një femër, Megi? O Claudia, kjo ishte fiks arsyeja pse mua më pëlqeu Arja. Unë nuk i thash ndrysho ti një sekond për mua. Gjebro. Nuk e kuptoj, valla. Qetësohu, Gjebro, ajo ja tha Arjas, si një këshill miqësore vajza. Si një femër kundrejt një femre, siç e pa shumë. Ajo më ofendoi se tha Arjas ke gjetë mashkullin e gabuar. Kjo Claudia është fiks ajo shoqja që kur një femër ndërton një marrëdhënie me një mashkull nga xhelozia futurit, edhe thotë që shikon se ti nuk është për ty. Po vdes për të pasur. Kjo është, valla. Po vdes. Kjo është kur e shikon shoqen e saj që ka kap një yll, ka kap një yll ti, më sa cepa. Jo yll, nëse nuk po mbur vetëm, kur ka kap një çun që është mbush kritere totalisht dhe këtë nuk e kap dot ti, ti je nga ato që kur ndahen nga lidhja ti vetë i shkruan aty nga mbrapa, po mos e bëj. I shkoj unë nga mbrapa. Këtë mendim kam unë për ty, po të lutem mos e zgjat. Këtë mendim ke ti për mua, po do të ndryshon shumë shpejt edhe ti nuk ke askush që t'i japësh mendim për mua, përderisa unë nuk kam dhën, kam dhën vetëm një putat në këtë emision. Kisha dëshirë të t'njeha më shumë, po s'ke rastin ti me më njof mua sepse nuk dalun me tipa tillë që kanë mendjen e mbyllur akoma, jetojnë 1990. Më vjen keq se je shumë vajzë zgjuar, po thjesht jam shumë e zgjuar edhe zgjuarsin tim e përdor për të mirat e mia dhe nuk lë të tjerë të më shkelin me këmbë, okay? E përdor për veprat e mia dhe për veprat dhe mja unë baj përgjithësi, ndërsa ti nuk isha i buri që të thoje po më falë që ta kërkova këtë gjë sepse unë nuk u përshtata me ty që në takimin e parë. Po burë edhe pastaj hajde dhe folë këtu, okej? Okay? Mbroj atë femër në qofë se do t'jesh në krata asaj. Jeni mësu ju do një femëra. Qa femëre do t'i, si do i mash t'i femër? Me këta? Ajo s'po ankohet, ajo sot kam kaluar shumë mirë, ti pse i përshpërit në vesh, je fiks ajo shoqja që i përshpërit. Ajo shoqja jam, okej. Se na bite fare, ti po të janë këto goca kova me ujë që po i edhim këtu, po japi format të tjera, Arja të shikon ty. Po pra, po, doli takime ty, i dhe për shtype në duat e ka Arja, ne diskutojmë takimin, vajzat e tjera kanë të drejtën e tyre, ta komentojnë takimin, të japi sugjerimet e tyre dhe mendimet e tyre për takimin, dhe Arja është një vajzë e pjekur, që të marri vendime në bas të asaj që shikon dhe njën vetë në takime, nuk i bushet mëndja nga Claudia, vajza e re që sa po ka artër në program. Mirë, për këtë t'jesh i qetë dhe i sigurt. Nuk që ndikon e marrë si këshill, por... Arja nuk është ndikuar. Mirë, atëherë, pjesën tjetër të takimit. Thank you. Më qënë se unë jam konkurente e re, dhe sa do që kam ndikur programin, nga ekrani është më ndrysha, se sa realiteti. Tani, duhet të marrë disa këshilla. Nga kush duhet të kem pak më shumë distancë, ose ku duhet t'i afroj më shumë, qëm nga vajza, qëm nga djemë, s'ka rëndësi. Mbi gjitha ti duhet t'jesh vetë vetja, nuk duhet të ndikosh asë njëherë nga opinioni femrave që janë aty, dhe asë nga opinioni qunave. Ki kujdes nga Gabriela, sa jo i ka dalë, kështu si nam që i rëmben meshkut, që kje parasysh. Nga Roela se ka problem. Del me njërin, del me tjetrin, është kështu lirë shumë apo më mënjë. Nuk të dalë me mua, nuk i diet. Nuk e di, unë jam mikpritur në studio, shtu që nuk mund të them diçka disrespektuese për to, por që do të shoh vetë. Nga me shkujt, ti është kiqik, parasysh ati që i vure gjarpin. E pas kam gjithur mirë, do me thënë kujtë nga vëjë gjarpin. I pas kërë në kokë, se është qikëshu i rezikshëm. Okej, okay. Pse është i quditshëm? është i rezikshëm sepse i provokon femrat edhe mendon se ka një strategji për t'i bërë për vete. Dhe pasaj bën pas. Dhe pasaj tërhiqet pasysh. Po, unë jam e rëndë. S'dua që për shkakun të dalësh një takim edhe të mendosh se ai po të vlerëson, ndërkohë që thjesht është duke harxhu kohën me ty. Për Buçën mendoj që është një djalë shumë i hedhur, shumë i shkathët, ndoshta ndonjëherë mund të kesh interpretohet. Po çfarë ke me zemrën? Do ta heqësh po. Po do ta heqësh. Hajde. U luptu që ti jesh rahat. Tani mirë. Shkon si un zëv mish, jo shtu avu lutash. Un zë shumë. Pastë po. Çike lezet më shumë. A po çan pa fundi? Shumë mirë. Do ta ta shofsh këtë tatuazhin se ishe kurioze. Po. Aty e kam. A të pëlqen? Shumë bukur, po. Po di do bësh prap. Do bëj prap, a shumë lam. Po, do e bëjmë bashkë. Do e bëjmë bashkë. Ku do të bëjmë? Tatuazhe. Po, ku do të bëjmë tatuazhe?
A më ndje pisët. Në ku do në të të bësh? Ku më ndon ti? Ku pra? Ku të dush pa? Qa ka ngejt në i vënd bosh, pa u përdor? Digo... Më da bësh ansore? Pa. A kena i në këshu tani? Kam në ansore. Ti që ke fullë jeta? Jam fullë dhe zimë. Barbie, shife Barbie këtu. Gjepro, do në të të afroj pak më shumë. Unë e pranova. Si valjë zopën majnë që jam, edhe më pëlqeo. Hajtë për të putë e gusha. Si dush? Sa e mija për putë në unë. Putë e ti. Kishim shumë afrimitet me Arjan, edhe duke qenë se të dy jemi qikëshu lirëshëm edhe shprehëm, por ndoshta mu duke pak e tepruar. Thjesht, isha vetvetja në ato momente, të njëtën që të bëja dhe në jetën e përdiqme, kështu isha edhe pak për ta mësiklet, edhe pak se më vëllqio. Ok, kemi parë pjesën e fundit të takimit, do ta komentojmë shumë shkurtimisht në studio, sepse kemi kaluar të gjithë kohën televizive dhe do ndalem pak tek Gjebro. Gjebro, me një koment që më ngacmoj në takim, i thua Arjas, që Gabriela rëmben meshkuj. Rëmbej? Jo rëmben, që i provokon, edhe bjen pre provokimin. Nga cila anke fjedje? Mirë. Okej, u bëdhe këshilla tjera fakt, po ne nuk e kemi kohën që të vazhdojmë të diskutojmë, edhe dua që ta mbyllim shkurtimisht. Vetëm, po, Gjebro, e mbyll, qa ka Gjebro, pse e mërzitur? Jo, nuk ka problem, asgjë. Jo, qa ke Gjebro? Jo, thjesht nuk dua që Arja të ndikohet nga opinionet e njerëzve dhe këtë ja thasht, ja bërat i qartë. Okej, tani këtë gjën e fundit që doja të të pyesja, unë është, veprimet e Arjas ishin të tepruara, pse i petë tepruara? E shpjegova dhe njerë që Arja pretendon të kishim një puthje në takim, po më ka puth në qafë në këtë rast, sepse tash që duat a një qikë më shumë. Okej, me ndove që ishte e tituar. Po. Okej. Nuk është e kam problem, thjesht doja të bëja ndoshta takimin e dytë. Arja, një përmbledhje shumë të shkurtër, çfar kuptove nga Gjebro nga kjo takim? Do t'i japë një shansë të dytë. Do t'i japë një shansë të dytë? Do t'i japë një shansë të dytë, pa. Sepse Arja nuk ndikohet, Gjebro e shikon. Më përqen. 10 pikë për ty. Neda? Të kishim ne fushia është madhe ndikuese, unë dhe Castro mund të hymë politikës, po së besoj që e kemi është madhe, sa që të prishim mundjen Arjas për ty, o Gjebro. Për politikën falë për vete ti? Jo, vetëm që mendoj që e kam forcën, por ja kam njësër punës që për të bërë një Shqipëri shumë të mirë nesë pas nesë, së bashku e miqë tanë. Shiko, Castro. Politika. Bravo. Që që... Apaj, a e dhja jo po kodë nëse, duhet nga të smojnë mi pak. Atere, ne duhet të mbyllim tani, Gjebro, më jep një busjeshja? O më rafika mua, Gjebro po. Gjebër nuk mërzitet, Gjebër thjesht do bëhet më i fort, ne po eskalisim. Ndërkohë, ne ju themi natën e mirë dhe kalofshin sa më bukur, bashkë do të shihemi nesër, ju puthem fort dhe ju duam dhe faleminderit që jeni gjithmonë me ne.